Kthehemi te ligji për prindrit e papërgjegjshëm. Keni kërku këtë ligj. Pse duhet ta kemi? Absolut, e kanë shumë shtete. Okej. E kanë shumë shtete, në qoftë se dikush i ka ma liberal, dikush i ka pak ma të vështirë, pra dikush e ka që prindri pra duhet të dënohet me para, mirë po në qoftë se i referohemi për shembull këtu tek ne, nuk është që ka një gjë të tillë, duhet me urgjent të bëhet. Unë po ja rikujtoj një rast, pra kemi parë vjet ka qenë një vrasje masive në Serbi, pra në një shkollë, e kemi parë të gjithë, dhe para një muaji ose 2 muaj, nuk e di saktësisht, baba i vrasësit është dënuar me 14 vite e gjysmë burg, ndërsa nana është dënuar me 3 vite. Për shkak se baba, qysh si i vogël, e ka marrë fëmijën dhe kanë shkuar në poligon qitje, ka mësu si të përdoren armët, si duhet të gjuaj, ndërsa nëna i ka marrë vetëm 3 vite për shkak se prap është dashur që të jetë më kujdesshme dhe mos ta lejoj fëmijën që të shkon me babën e vet dhe të promovoj dhunë në poligon qitje. Pra, 14.5 i ka marrë babai, nëna i ka vetëm 3. Edhe tek ne duhet me pas rastet e tilla. Pra, kur prindi pa përgjegjshëm, fare duhet pra të dënohet, qoftë me para, qoftë edhe me burgim. Kemi pasur në shumë raste, tek ne e kemi pasur rastin e Podujev, ku një njeri e ka humbur jetën duke u goditur me shkopin nga disa të rinj, dhe unë mendoj që ata fëmijë është dashur të studiohen, të shihet gjeneza e problemit dhe normalisht që prindrit pra duhet të jenë përgjegjës për këtë punë. Sa interesant, se pastaj edhe bara dhe përgjegjësia e prindve, Jema edhe i ajo kujdesshëm, pyetja, po. valla nuk po di mo çka mi bo, Po, bin e të tash e gjitha din poshtë. çka me bo, ma herët. Tash e din mirë çka. E din çka kemi bo, po se në qoftë se i ka lënë 14 vite në burg, atëherë thjesht. A keni bo kërkesë zyrtare për këtë ligj? Jo, se jemi me disa kolegë, domethënë tu përpilu diçka, çsaj përket kësaj, realisht me Vebi Mujkun, i cili ka qenë drejtori i punës sociale dhe është një njës i mirë i punëve sociale, bashkërisht me të, pra jem duke bërë përpjekje që të bëjmë një gjë të tillë dhe shpresojmë që ta kemi edhe mirë kuptimin e deputetëve kurdo që zgjidhet legjislacioni i ri.